Ky dimër duket se do tjeti vështirë për dhjetra familje të varfra që jetojnë në bashkinë minoritare të pustecit. Krahas papunësisë dhe një bujësie që nuk jep të ardhurat të mjaftueshme, banorët këtë dimër do të përballen edhe me dyfishimin e çmimit të druve të zjarrit. Në këtë zonë zjarri përdoret jo vetëm për ngroje, por edhe për gatim. Alarmin për këtë situatë dhe shkaqet e rritjes së çmimit i ka dhënë ish deputeti dhe njëkohësisht kryetari i Partisë Aleanca e Maqedonasve për Integrim Evropian, Vasil Sterjovski. Këtë vit Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka rritur tarifën fikse për 500 lek për familje dhe për përgatitjen e druve të zjarrit, duke e fishuar këtë tarifë në 500 lek për metër kub dhe duke llogaritur dhe çmimin e prerjes dhe transportin e tyre, 1 metër kub në zonën e Prespës arrin deri në 3000 lek. Banorët e zonës së Prespës drutë zjarrit i përdorin jo vetëm për ngroje gjatë sezonit të dimrit, por edhe për të gatuar gjatë gjithë vitit, pasi ende nuk është zgjidhur problemi me ndërprerjen e energjisë elektrike për shkak të rrjetit të amortizuar. Edhe vetë banorët e pustecit konfirmojnë vështirësitë deri në pamundësi për të përballuar çmimet e rritura të druve të zjarrit. Pensioniste jam, unë nuk e përballoj dot. Duhen 120.000 lekë pension që marr, unë nuk e përballoj. Do të shkosh me gomar, me kështu andej. Tash nuk shkojmë dot me gomer. Sa e përballueshme? Të rrit 3 muaj pa bukë. Si do t'ja bëj? Do marë, më duhet. Pa bukë mund të rrish, pa zjarësri do të. Ndërko burime nga bashkia e pustecit, shprejnë se rritja e çmimit është bërë me kërkesë të zonave të mbrojtura, pa marë parasysh faktin se gjendja ekonomike e familjeve në bashkinë e pustecit është tepër e rëndë.